Atë sa studente e kemi pas që Po. Ju do me ndo me popullin. Kjo është klasa e fundit për vitin 2025. Po, për mua është shumë e rëndësishme që një numër i madh i këtyre studentëve e kanë vazhdu si profesion microblading. Unë po mendoj që ky grup ka me vazhdu se cila për mua është shumë e rëndësi, por vazhdojnë, profesionalizohen, avancohen, bëhen pavarura edhe bëhen të sonjat e vetës. Angel London. Veç në një Nuk është tretman që mund është me prej vetullën deri në gjysë edhe me ngrit vetullën mandej edhe me bo ndryshime të mëdha në vetull. Nuk do me thonë doja mos u marrë me beauty industry. Është punë me detaje. Shumë punë me detaje dhe për me bo mirë, ju duhet me pas shumë durim. Tipat e lëkurës, shumë gjana që ju duhet me ditë për microblading. Sa jeni të Kosovës? Okej. Zvicër. Itali. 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 Shkup. Gjermani. Okej. Ko... A kjo është vetëm për trajnim, a? Po. Tash, artista ka shumë, po ajo që e bën të veçantë është ju sa punoni me bo profesional. Mundoj unë me punu me vetër, edhe me arrit vetit vlera. Si tretman microblading ti merr 2 orë kohë. Si fillestare mundet me ti marrë nashta edhe më shumë. Një pikë zez, dy pika të kuqe, sekreti. Pse rrin fijet e holla? E rrotullojmë me këta dy gishta. Mas pari kisha dash që mi po disa vija në lateksa, veç me pasë ndjenjën pak qysh me griz. Po shumë mirë jetu punu. Plus ishte atë Po, Kur janë një grup komplet talentuar, më bujnë edhe mu punën shumë atlet. Edhe kënaqna se e shoh që ka perspektivë. A Jam të duket shumë e shumë vështirë? Ë, është vështirë, po, është ma lehtë e kom mendu, ama tepër mirë edhe shumë emocionume për që sa në tre. Keni me bo gabime rrugës, ata jam e sigurt. Po, në vetë besim nuk bën me, me ju vre. Mas për herë pare ka po toolsin sot edhe sot për fillimit e kënë se cila prej juve ka bo vetu. Okej, trajnimin për sot e përfundon, me se po pres me pas studentët nesër në model, se për sot në latex e kanë qa. Mashallah. Është shumë e rëndësishme higjiena në tretmanin e microblading. Ja pastroni lëkurën njerë me alkohol, e vendosni anestetikun, krem, për me ju pi pak vend. Se ju doni me ditë sakt çfarë ngjyre e ka kimën e vet. Klienti do të me ardhë pa make-up. Kemi thonë pika 4 me pika 5 duhet pak ma jashtë me dal. E ka një pikë të kuqe në mes, po e bën një fije afër kësajna, as njëna as rinë. Qeni. O zot, s'di. Ke kthiju. Aisha, fijet, po. Tepër, tepër, tepër bukur. Shumë mirë. Po të vjen ma lehtë qështu? Po.